Eksperti i çështjeve të sigurisë Ilir Kulla zbuloi në emisionin Matrix se ka zbuluar një dokument të rëndësishëm që sugjeron se Rusia ka qenë e gatshme ta njohë Kosovën si shtet i pavarur në vitin 2020. Kur e gjeta këtë dokument, beta pa fjalë, kjo është një letër diplomatike e dërguar nga zyra diplomatike e Rusisë në Prishtinë me 26 nëntor 2020, një ditë para ditës së pavarësisë së Shqipërisë, drejtuar Ministrisë së Punëve të Jashtme të Kosovës, tha Kulla. Në dokumentin e siguruar prej tij me 26 nëntor 2020 thuhet se zyra diplomatike ruse ka nderin të informojë Ministrinë e Jashtme të Kosovës për emërimin e Andrej Shogurov si shef të zyrës diplomatike të Rusisë në Prishtinë. Kulla theksoi se dokumenti tregon gjithashtu ka dishmërinë e Rusisë për të rinovuar bashkëpunimin me Ministrinë Kosovare. Zyra diplomatike e Rusisë në Prishtinë shprehte mundësinë dhe oportunitetin për të rinovuar marrëdhëniet me Ministrinë e Jashtme të Kosovës, duke siguruar se Kosova mund të ketë një bashkëpunim të ngushtë me Rusinë për sigurinë e qytetarëve të saj, shtoi Kulla. Eksperti i sigurisë theksoi se kjo letër diplomatike është një dëshmi e qartë se Rusia kishte mundësinë dhe dëshirën për të njohur Kosovën si shtet të pavarur përmes një procesi diplomatik. Kjo tregon se Rusia ka qenë e gatshme që ta njihte Republikën e Kosovës si një shtet të pavarur që në nëntor të vitit 2020, përfundoi Kulla.